Një tjetër pikë e rëndit të ditës që kanë zitur debate ka qënë edhe miratimi titujve nga këshilli bashkjak. Fillimisht ka qënë këshiltari Gaspër Kokaj që ka kërkuar që figura që sidhe në këshill për akordimin e titujve të seleksionohen nga komisionet përkatëse. Në të njëjtën linjë ka qënë edhe këshiltari Mustafa Lici. Një objekcion që e kam pas prej vitesh për titujt që jepen nga bashkia apo nga gjitha institucionet shtetënore, dhe që me vetën kam thënë gjithmonë pse duhet kaq shumë tituj dhe pse duhet me promovu njerëz për me thënë që jeni figura kur nuk janë në disa raste. Ajo që ne kemi për detyrë këtu dhe para se sa marrë në seancë plenare, unë mendoj që e ka komisioni për kaq për atë punë me bë një lloj seleksionimit. Institucione si universiteti apo institucione tjera kulturore si more, edhe pse janë specializuara, prapse prap nuk kanë përgjegjësinë për me dhënë një vlerësim përfundimtar për figurat ndryshme. Çfarë do të thotë, komisioni këtu i Këshillit Bashkiak përkatës duhet të bëjë një lloj seleksionimit. Më herë më vjen mend me pyet komisionet përkatëse historikisht në bashki, a kanë kthyer një figurë mrapsht, një propozim mrapsht për një figurë? Nuk e di. Megjithatë, nuk është nevojë me marr përgjigje, por unë mendoj që edhe nëse ka pas, ka qenë tepër të pakta. Ajo që unë do të kërkoja sot dhe si apel edhe për raste të tjera është të bëj një seleksionim, një preseleksionim se kush është figurë ose kush nuk mund të jetë figurë, paktën mos i bëjmë figurat me zër, edhe kur janë. Ndërryta sot kur flas thuajse për dy kolegë, për njërin që është kolegi imi, është edhe profesor i nderuar, dhe unë realisht e kam përnderë që mi jepet mundësia me votu ose me tha një fjalë të mirë për të ndarumin profesorin Teftë Palli. Nëse e meriton dikush, a e meriton që të vlerësohet, edhe unë jam totalisht të vlerësohet edhe e dhe sot, por për figurat tjera, në vazhdimësi qoftë edhe për Tefën, që unë pa vlerësoj edhe është për të vlerësuar, mund të bëhet një diskutim edhe në komisione. Diskutimi me sensin jo me errësu figurat, por mos më shtrit figura që nuk janë të tilla. Në qoftë se këtu ka figura që duhet dhënë mirënjohje qytetit, vlerësonin qytetarin tuaj, vlerësonin maksimum, sepse nuk kanë vlerë mua se e mush me shkodrën me figura. Nuk ka me të kush këtu në këtë qytet pa marë mirënjohje qytetit. Si dhe rrugët, bami kap rrugët në dorë që janë vlerësu, ti shikoni ato rrugët që kanë vu emnat e rrugëve, bami xhan gjyshi jem atje ku kanë vu emnat, i kishte akuzuar tan për hajna baktish. Emna rrugës, që nuk e di çfarë vlera shkan. Pra, do të ulë me komisionin dhe do të vlerësojmë që gjithë një nga një. Kush ta vlerësojnë emnin, qytetarë nëri le ta marrin. Kush ta vlerësojnë mirënjohje qytetit, le ta marrin. Po ja për hatër të miq, e për hatër shokësh, të vlerësojmë njerëz kot si koti. E ndërkohë, kreu Këshillit Bashkiak, Gjemal Bushatje, ka cilësuar si mjaft të rëndësishëm votimin e fshehtë si një mënyrë demokratike. Në të gjitha, që po zbatohet në Këshillin Bashkiak Shkodrës, është votimi i fshehtë. Kjo është mënyra më demokratike dhe më e meritume për ato personalitetet që kërkojnë titull dhe ne do japim atë titull me votën e fshehtë. Dhe unë premtoj dhe ne të gjithë bashkë do të vendosim këtu që e kena vendosën edhe me rregullore, po edhe në rregullorën e re që do të bëhat, që të gjitha votimet për titujt bëhen me votë fshehtë, që në mënyrë mos të imponohet asgjë, por të jetë vullneti i çdo këshilltarit. Në këtë mënyrë, unë mendoj që kanë më marrë titujt njerëz që i meritojnë. Por pavarësisht kësaj kërkese, këshilltari Amajt Senida Mesi ka rikërkuar që të funksionojnë siç duhet komisionet për vlerësimet e figurave. Nëse sitat funksionojnë dhe funksionojnë mirë kur kemi vendosur standardet janë të mirë aprovuara dhe të njohura nga të dyja palët, domethënë autoriteti përgjegjës për dhënien e titujve vendor ka vendosur standardet dhe funksionon si i tillë. Këto standarde ka vendosur dhe Komisioni i vlerësimit të figurave të quajtur, në momentin që këto dy komisione aprovojnë figurat mbas standardeve të përcaktuara, normalisht them që secili prej nash këtu antarë Këshillit Bashkiak do ta mirëpresin vendimin e të dyre këtyre komisioneve. Ndërkohë këshilltarët kanë miratuar dhënien e titullit mirënjohja e qytetit për profesor Teftë Palli dhe Zef Dushi. Sot
dal para qytetarëve të Shkodrës për të deklaru votimin e rallës të kaluar, votimin e paketës fiskale, të cilën e votum 20 këshilltarë, nga 22 pranishëm, 38 vota morën pro. Unë kësaj vote, si këshilltar i vjetër, i druhem. Kësaj vote i druhem sepse dëshoj që kja votë është votë kompromisi, ku uli 50% taksat, nga 8%, 4% taksat e biznesmenve dhe të nërtusve, dhe uli 11%, 10%, 8% taksat e qytetarve. Çka bie nesh me rolin e këshilltarit, i cili ka bërë betimin që do të mbrojë interesat e qytetarve dhe jo interesat e padronëve të tyre. Në të ardhmen, kemi për të kaluar buxhetin. Dhe pas buxhetit vjen edhe një master plan prej Velipoj e deri në Theth. Në qoftë se kompromiset tilla do të ndodhin në sallën e Këshillit Bashkisë, atëherë më mble për të dëshu që këtu ka konflikte interesit. Në Këshill qeveriset në dy rrugë, o qeveriset e majta, o qeveriset e djathta. Në Këshill nuk ka rrugë tretë. A rruga tretë është rrugë korrupsionit, rrugë bashkëpunimit, rrugë kompromisesh.